Czekujemy na sutkę na filmę vloga. Kjo si gjithmonë, pa këtë kukve nuk shkon kërkun. Në shpi vesh me këtorin. Lejk. I sorry. Ilka. Marush. Prave mura, po? Bravo. Kjo është vlogi janë i parë. Nuk e di pse, vese kom pas shumë... Stres. Jo, nuk po do me thonë stres, po nuk e kisha thonë ashtu, po e kisha thonë që shumë njerim ka lutë me hap YouTube, me shprejt budolakinat e mija, nuk e di pse ka të shumë përdhezin. Vese, okej, okay, mirë, kom fillu edhe pse shumë nga kesë, nuk e di pse. Nuk e kam problem për më u ngjizu ose me qitë vetim në për jetën sociale. Vese, kaj që ka po do me thonë është që nashta po ndjena keq, jo keq, nashta po ndjena i stresun, ama po mbon mundje mirë, gjithmonë kohën e lirë e përdori me video, në TikTok, edhe mendoj që muna, nuk e kam problem, veç se ju ka pak po në vëzën, sot u qunë 4, unë im qunë 3 gjysë. Ama kjo u doshë me qunë ma herët, se i thash këna me po vlog, këna me fillu me vloga një tukë, jo veç vloga, kam e pas pranks, music edhe çdo sen tjetër të mirë, denimi, lojna, live stream. Edhe për këto neve kret na duhet që ju me na bo subscribe, like, comment, shka pëdimi na përkroh, pak se është fillimi edhe normal kam nevoj për përkrohjen, se kret jeni ju ata cilët më keni dhonë bullnet, më keni dhonë dashni ndaj këtë meseneve, ndaj videove, ndaj kretve. Më falë për krejt ata që nashta sëmpi o këthej komentet, shkrimet, ku ta di unë se kam me të vërtet, kam shumë. Qasë shumë sa kam like, kam gjysa për tinve, kam komente, shkrime, nuk për di, kam 1000-2000 veta që nashta halo, nuk më karo, mja ledzu emri se qka ka shkrujt ose qka ka thënë. Ndjen shumë keq, maksimum ja o këthej gjithve, si nuk jam me në malë, okej? Okay? Qështu, tash kena fillu dhe me vloga, ka me pas, nuk e di, kena me dal, kena me shetit për zrenin, nuk e di, gjithë sen, kena me nda me juve. Mm-hmm. Edhe me rrushin të? Arrushin jo, arrushin shpiki me lëmë. Ngipek ishtë. Ngipek? Okej. A lëmë me loj? Qëva? Nuk e di, me denime. Ha? Qësh me lojt? Po mënej, nëse ti duesh më denu, qysh me të marrë puna dhe aty? A, unë e ti. Ha? A ki para ma kështë të tima, tekët? Po? Në zërë vëshme. Sa po të vim? 50 cent. Ta isha 50, ti 50 cent. Aham, okej. Okej, unë pe marrë 50 cent që nëllë. Në zërë me këtina. Fitova, unë e jëmë 50 cënë që. Ky ka me bëmë një dënim. Dënimi parë për ty është... Pe bojnë a një të letë një tronë, okej? Dënimi parë për ty është... Ki mu ly pa pasy re, bust syt krejt. Apo ju pëlqen? Unë e jëmë lyj. Jo, ki mu ly, boost, pa pasyra, ma. Syt, ki mi ly, qka pe di unë që shly e një ju, veç se ki me bo këto pa pasyrem. Hajde, let's go! Po më bëllqen që kësar. A, që shka mu ly, po unë e ku, jam ly. Nuk e ly, ku boost, nuk e këtë ly. Po, ani, unë e sa... Ani, edhe njëherë, për mi, s'kolli, dhe vështë mi jo. Du me t'pot, t'yre në tënde që sharake. Oj. Boost, syt edhe qërpik të shkëpysh. Syt, qërpik të shkëpysh. Po po. Pa pas syt dhe në kamerë më së këshirë. Këjna ka unë këthejo, këthejo dhe unë, komplet. Kur të ashtë e mama ka putrë në mërë, nuk e kalëzën a momit. Qërë mund syt? Po, prit. Hajë. Të sytë e mi po këshirë shë? Okej, hajde. Opa. Hajde, boost.
Po mirë, si t'i kaluj mirë. Një, kam provoj. A do nësë është i luj shumë buzë. Ka shku dita sot këtë mrapsht dhe jam të subon. Nuk e di, kam dojë pak, jam shëtit. Pua, majnë gote. Hajde dhe mo. Hajde dhe mo. Po di që fare në marë. Sta. Mu më që. Ma shumë, ma shumë. Ma në si di shumë. Ma shumë, unë po thëmë, është dënimi jemi, është drejta jemi. E di që është shumë e keqe. A është një? Pese pak së e fuqë. Shko të kamerë ati, afroju. Oh, ma. Okej, okay, qëto e kaloj, e kaloj me sukses e kaloj. Okej, okay, së koni ronë shumë. Mm-hmm. Dhe një mila ronë që këmë të thëmë. Këtë sytë zi këmë bo. Ma është këtë bolë i ronë. Që ka shumë pëtu sharushina? Okej, okay. Hajde, që kemë këmë, porët. Ta shtikë. A ti pëse këmë fatë sot? Se më që ma herët se ti gjësore. Mon kërë me dish. Të nimi tjetër është... A ka kërë shëjtë të bë? A rushit tënë të mi apre një vesh. Ja. Po. Jo, të s'pranojnë, nuk pranojnë. Nuk pranojnë vesh në gjë. Jemi të luit edhe është denim. Ama nuk ka kërë shëjtë. I gjojnë ani barë. Mam! Ani jo vesh në sanë. Ani dhe veç hiqe diqka. Po shkoj me gjeti parkushoj. Tadam! Kini e paku ka me mra ra dhe mun ka me abo shumë a keq me ka bunu. Po gjokë zhoj. Oh, bra, zbaj gore. E kamira në? Jo. Ta është se mështë kina orë kamira. Zbaj gore, bra. Me thikë, po gjokë zhoj. Nuk e di ku jam. Një moje. Rëj! Më fanë. Moje. Hajde. Cak, cak. Edhe këtira. Se më kilohë me që ta rushë. Kime... Parë me lune dhe flenë me to. Kuku dhe shtu, bravo. E, lumi unë u knoqa. Ta shti i kjera dhe, ha. Me i këthikën se kjo ma fukë nesan me këthikë. Tho, që to bëmë? Ka me bëmë asaj? Tuk me bëmë. Për nejse tash edhe me mra, ka dy denime, volem tash normal veç unë duhet. Aho? Hë? Së unë e kryta dy? Këtë dëmë tonë, s'ka në vërë. S'ka në vërë, bravo. Ale, një dënim më të lipë. Kini parë në teshat. Qëfar teshat më, po teshat mirë i ki? Mirë i ki teshat. A një qëfar leo s'ko lipja? A i ju ka... A një në skofëm, a mosh, i Ramazan, një skofëm me pjë në kry. Në skofë me kryp? Po. Në mos bërë e nga vëra. Lëjë në lëjë nësës. A ty ka të zemë diska tjerë me këtinë vëse? Po dhe? Baca gjyna? A një ujë me kryp, hajtë se në skofë të është aji vë në është. Okej. Shkoj me marë. Mos bërë sanë. Që pësa e kje që është... Pse këmë që si motër unë? Po du një motër që mi falë, që të sena.
Unë e pive, shpak se pi. Okay. Po ju kalzoj. Shtina me prej arruqe, në no, zon të di që ka t'i kësa në avulloj. Aja, pra përdo lice o qo të kepe, që në të rupë qepë, sa do të qështu me këm posë. Që t'ma qëtu. Ka erdha? Ullu. Edhe është kime pi. Jo, kretë nuk i pi. Ku? Ku? E ka mush kry! Qka për qo? Ju ka? Ti më kish ti? Me apre zemrë në rrushë së të mësusht, mani. Hajtë. Oh. Ani kretë e pija? Jo, kretë, jo. Se pi kretë, më zbënaj gare. Më zbënaj gare. Dhe ti nuk të dash mu lyti, su lyve, pa ta qep ti më zhëllavat. Oh. Pa qysh. Pe para me nërë pëjtashtit. Sot. Ani pra, dënimin tjetër, kam e ta bu matron, ama përdu me bua në vlogin tjetër. Qëfar dënimi tash? Tash si du me bua në vlogin tjetër. Edhe kam ka një dënim shumë ma i rën. Hej, s'pë lujnë, ama. Ku? Te ma ki bu një dënim, që ki me hek shumë për që dënimin tjetër, tronin. Për cilin që ta bu më bua në? E, për që ta që ma. Qëra? Qëfar në gjendë, ja? Qëfar me bua? Duhem, në qihami në vlogin tjetër. Jo, duhesh mi u tregu, gjithë t'i në vështë që shka kemi bërë në vlogin tjetër, ta di i bile dhe unë të përgatit na. Oke. Okay. Këna me shku nesër në kalo, edhe kam të shtime në gojtë, masi edhe pish shumë cigare. Këna me shku në kalo, kam të shtime në gojtë. Të në gojtë, në des, kretë në gojtë? E po, që kjo është dënimi jam? Shkujna me kjerë? Jo, jo. Shkujna me kjerë dhe në qytate, për kujna dhe i të për në kalo. Ju ka punën së ngoj. E ma ti kime ngojtë. Tani një është dhe mu. A të shumë qënë spital mas neja? Mhm. Edhe kishe së mu të thajnë e ki koronavirusin, le mërat? Jo, se së thajnë. Jo, pa më sotu se së thajnë, dhe ti më së bëtë që ka qëtë mëllaj. Po, vdesu në kejtë se së mujnë. O, sotë ma një i kime i duke. Që kështë dhe një mytë, a? Po. A lujmë në dhe në herë? E shëti se shako me të bo. Ti edhe krejt ata që përna për cjellin. Që kjo sosh nejbë, valoj sosh nejbë. Lenoli ka një X këtë një. Së kënë qare, së shi e ti kur lujnë anë herën tjetër. Shimi. Kështu që njerës, a e më ka po një prank shumë tronë, edhe më ka me ka po një prank shumë atronë, shimi në vlogën tjetër.